Umblodhe në 2019, partisht përblyer ata që punua në 2018. Arkitekt nga gjithë Kosova u bën bashkë të mërkurën në Bienalen Arkitekturës 2018, që organizua nga Asociacioni i Arkitektëve të Kosovës. Fjalimet ishin të pakta e vendi u la ndarjes e çmimeve. Objekti Klan Kosovës me arkitekt Astrid Nigjen mori disa shpërblime përfshi edhe atë kryesorin të cilin e ndau presidenti vendit Hashim Thashi. Arkitekti Nigja tha se kjo është një mundësi e mirë që arkitektet ta prezentojnë punën e tyre. Qa kemi dash për bo është me ingrit, me i dhoni farë ndjenje pak atë mirë aty në që projektojnë edhe punojnë në arkitekturë. Kurse kryetari Asociacionit e Arkitektëve që foli para zyrtarëve të lashtë tetror, pati disa fjalë për arkitekturën. Në pyetjen Ms. van der Ros se çka është arkitektura, ai përgjigjet: arkitektura është gjuhë. Dhe si çdo gjuhë ka gramatikën e saj. Në qoftë se zotoni gramatikën, edhe bëheni prozator. Puna e arkitektes Hysnie Isari u shpërblye me çmimin Salis Pahiu. E veç kësaj, këtu u shpërblyen edhe disa objekte të tjera të ndërtuara viteve të fundit.